Duhan pirja aktive e pasive, rrit rrezikun për kancer gjiri. Sa më shumë faktor rreziku të ketë një grua, aq më e madhe është mundësia për të prekur nga kanceri i gjirit. E tani të dashur me që rrëdhikua të realizojmë edhe intervistën e parë për edicionin e sotë me temën që do të diskutojmë me mësafirin në studio, nuk do të largohet farë nga jo temë që ndoqëm në material, kështu që e kemi mësafirin apo ndryshe onkologun Arben Bislimi, me të cilin do të flasim rrët muajtë ndërgjësimit të kancerit të gjirit. Mirë mëngjesi, Arben. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Orari jemi mëngjesit fillon para orës 6, kështu që... Para orës 6, mirë. Êshtë rutinë e imja mëngjesit praktikisht, po. Knaqësimet pasin studio Arben edhe me diskutu për një temë që përveç faktit që është mjaft delikate, mund temi se është edhe shumë shpesht, të sidomos kove të fundit. Qysh e vlerëson rritjen e kancerit të gjirit? Faktikisht, sot është 1 tetori edhe me... institucionin tuaj, dhe më thënë medial, po e hapim këtë fushat, është edhe mediale, edhe fushat gjithë përfshirëse e ndërgjësimit për kancer gjiri. Ishte rastësi, po rastësi e mirë, dhe më thënë që jam në studion tuaj. Jo vetëm tashi kove të fundit kjo është bo, po e thamë gjithë përfshirëse, përshkak se po meren shumë me këtë kauz, për cilën ne jemi 24 me 7 të emisi onkolog. Rritja është globale, në më thonë, nuk është vetëm në tekne, po rritja, incidenca, së mëse rasëve të reja, me smundje malinje, në përgjithsi, dhe në veçantime kancer gjiri, në nivel global, është numërët janë duke ushtuar, kurse në vendin tonë, kjo është edhe prekshme, duke u thirë gjithë një në atë kancer, në atë regjistrin klinik që e kemi në klinikën tonë, por edhe ato që shkojnë për mes i KSHP-s. Dhe më thonë, faktorët janë të shumë, dhe më thonë është multifaktorial, por prapo këthejmë se rritja është globale. Përveç rritjës që e cekët që është globale dhe nuk është vetëm në vendin tonë, po ndërgjëtsimin sa e vlerëson, sidomos të këvajzat e reja? Tash, unë përfatsoj edhe shoqate në onkologëve të Kosovë, dhe më thonë asociacion që... ngërthen në vete profesionistë të kësaj fushë, po ne jemi marrë dhe me ndërgjësim në vazhdimësi vitet të tëra. Dhe kur i krahasojmë vitet para prake, se si ka qenë situata, dhe kemi qenë në aktivitete në teren edhe me shoqatat e tjera, së mos për shemull kemi pas gjithmonë si partner shoqatën Jeta Vita, kryesisht, por edhe të tjeret, situata ka qenë pak më ndryshës se tash. Këto vitet e fundit, së të mos to 3-4 vitet e fundit, është një gjendje më e mirë, e them, e vetëdijësimit, përshkak se spaku nuk është tabu të flitet për këte. Më thonë, këte e kanë bo edhe medjet, që po jepet hapsirë shumë, edhe është mirë që po jepet hapsirë, përshkak se gjdo informat që jepet për së mundjen dhe në aspektin e ndërgjësimit e ka vlerën e vetë. Kështu që mendoj si jemi në një gjendje më të mirë, kjo e tregon edhe rastet që shfaqen, që vinë, që paraqiten në klinikën tonë, janë tash deri sa para, ndoshta 5-6 viteve, 7-8 viteve më herët, kur bënim atë krasimin e stadeve që paraqiten në klinikë të sëmundjes, dominonin stadet e avancuara, kurse tash jemi në një balancë të stadeve të hershme dhe këtyre më shumë të avancuara. Dhe më thonë, qëllimi jonë është këtu, përshkak se të shfaqet të paraqiten më herët në klinikë, me sensë nuk kemi formë tjetër të parandalimit përveç një zbulimit të hershëm të kësaj sëmundje. Pikërisht desha me kalu tek format e zbulimit. Kam dëgju për temin mamografi. Është një prej metodave diagnostike që përdoret në këtë rast për kancerin e gjirit, dhe po jo vetëm, dhe më thonë gjithmonë kombinohet edhe me ultrazë, dhe ka këtu rekomandime dhe protokolle se kur duhet bët një mamografi. Janë rekomandime se duhet gjithmonë prej moshës 20-vjeçare andej, s'paku njerë në vit të bët një mamografi, por jo vetëm, nuk është strikte kjo punë, përshkak se nëse i takon kategorisë me risk
si e that në promo para se me fillu, do më thonë kategoritë me risk nëse ka në anamnezë familjare, për shembull, që ka pas diken të atakuar me këtë sëmundje, atëherë... Ose ka simptoma dyshuse, të theme, a? Ajo është diçka tjetër, praktikisht nëse flasim për mamografi screeninge, por nëse ka simptome, kjo nuk diskutohet, fillohet me... fillohet komplet, spari me ultrazë, pasaj mamografi, nëse ka nevoj edhe rezonancë, dhe më thonë magnetike, për me identifiku diçka veç nëse ka të dyshimt. Dhe më thonë, janë disa regullat të menaxhimit të situatës për me ardhet e diagnoza. Kështu që pikrish kjo është screeningu, kjo është depistimi që bëhet për me identifiku diçka akoma pa pas simptome, sepse kur kemi simptome, mos thom se është vonë, por kemi më rrinë dhe në krimin e masës, të cilën pastaj duhet menaxhuar në formë tjetër. Cilat janë simptomat kryesore, kur janë simptomat dyshuse edhe që vrejt që është rast për të trajtu? E thash, sepse qëllimi jo nuk është që të alejojmë të veç të shfaqen simptomen. Në më thonë, qëllimi është që të kapim diçka, po në fund parandalimit, akoma pa pas simptome. Të mas e lejojmë të zhvillohet një mas të cilën veç bëhet e prekshme e detektueshme për individin, por edhe për personelin, për imazherit të cilat ne i kërkojmë. Në më thonë, simptomet janë nga më të ndryshme. Tu fillu një mas, një gjinë, në form të një gungza, apo diçka që preket, të format diçka më të avancuara nëse është e theluar në gjinë, pastaj një tërheqje, një retrakcione, i themi, e majës e gjirit e thimthit, pastaj gjdo, ndoshta një asimetri e gjinjeve me qenë se janë organe bilaterale të dy anshme, atëherë nëse ka një asimetri, të prapë duhet të shikohet të stadet më të avancuara kur veç kemi likura ashtu quajtur e protokollit, dhe më thonë kur likura për edhe gjirit, por edhe në vetë gjirin e merë pamjen si të protokollit, dhe më thonë ndoshta nga një herë edhe mund të na orientoj dika tjetër në diçka inflamatore, por në fakt kemi të bëjmë një kancergji. Dhe më thonë, janë disa një gamë gjëre simptomeve të cilat mund të shfaqen, por prapo po kthejmë të ajo e fillimi, se qëllimi i fushatës edhe i screeningut është që të kapet sëmundja akoma dhe sa nuk i kemi këto simptome që i përmenda. Cilat janë hapat kryesor që ne si femra apo si gra duhet me ndërmarë para se me ardhë të pika më serioze? Spari, kanceri gjirit atakon kryesisht femrat, por nuk përjashtohen edhe meshkujt. Do me thonë, ne kemi pas rase dhe kemi që trajtohen dhe janë trajtuar që kanë qenë meshkuj, por përqindja është shumë e vogël e tyre, do me thonë, pikrish për shkak të ndërtimi dhe strukturës anatomike të gjirit që e kemi. Do me thonë, nuk përjashtohen as meshkujt. Kështu që spari duhet të njohin se cila femrë në këtë ras po drejtohem, se cila grua duhet të njohë trupin e vetë. Në më thonë, duhet të fillon të i përcil ndryshimet për ato vetë egzaminimet që duhet të bënë kryesisht në dush për shkak se të bëtë palpimja po prekja e gjirit, nëse vërën diçka të dyshimt e tjera e tjera. Por të dhonat kanë të regu se këj vetë egzaminimi nuk ka dhonë shumë rezultatet të mira këtë drejtim, por si do qoftë është një prej rekomendimeve që jepet për me eventualisht me detektu diçka herët. Më thonë fillohet edhe për këtu janë rekomendimet se kur duhet fillohet me spari me vetë egzaminim, pastaj nëse duke u rritë mosha, fillon me një ultrazë, pastaj e thash me mamografi e tjera. Dhe më thonë, përshkak se incidenca, shfaqja e kancerit të gjirin në këtë rast rritet me moshën. Të moshat e reja, rastet janë më të rala, kurse me rritin e moshës mundësia shfaqjes është më madhe, dhe ajo mesatarja e paraqitjes se një kancerit të gjirit të detektueshëm është dikon 27-52 në atë mesatare, dhe më thonë, edhe në vendin tonë. A ka disa udhëzime para prake, para se me e bu mamografin? Për gjithë qka ka udhëzime, dhe më thonë, se si duhet të bëhet.
Thash se mamografia është një procedurë diagnostike imazherike, e cila është faktikisht është rentgen, rreze rentgen, të cilat bëhet përmes tash ato gratë që kanë bërë e dinë se si vendoset xhiri në strukturë aty dhe pastaj bëhet një farë shtypje, një presioni shumë i madh dhe mbas asaj fitohet imazheria. Këtu krijohen, i merren praktikisht informata, mendohet se me një mamografi të mirë fillt do të kemi informacione të mira diku ndoshta 2 vite para se me u zhvillu diçka si mas. Po kjo gjithmonë kombinohet me ultraz. Janë 2 procedura diagnostike të cilat e plotësojnë njëra tjetrën. Çka she mamografia ndoshta ultrazëri e plotëson apo tjetra, kryesisht të gjinjët që janë dens me strukturë më të dendur, edhe të moshat e reja gjithsesi spari rekomandohet të bëhet ultrazëri, pastaj të vazhdohet tutje nëse ka nevojë. Sa ndikon edhe historia familjare apo ndryshe gjenetika? Është një prej faktorëve të riskut të kanceri i gjirit, të cilët ne i ndajmë në faktorët e riskut tek të cilët mund të ndërhyjmë, apo edhe tek të cilët ne nuk kemi dorë aty, nuk mund të ndikojmë për shkak në vetë gjinin që është çdo femër, themi se është e atakuar. Pastaj gjenet që i trashëgojmë, faktorët gjenetik, ato janë tonët, nuk mund të ikim prej tyre. Dikon 5-10% të rasteve janë hereditare, janë të trashëgueshme. Pastaj një histori e thash familjare ka rëndësi për shkak se linja e parë e trashëgimisë, motra, nëna, eventualisht rritet risku i shfaqjes së kësaj sëmundje. Pastaj kategoritë tjera, një histori personale eventuale, për shembull nëse ka pas në një rinjë potencialisht duhet të mbahet në ndjekje të afërt për atakimin eventualisht të gjirit tjetër. Domethënë këto janë faktorët e riskut tek të cilit ne nuk mund të ndikojmë shumë. Pastaj faktorët e riskut të cilit ne mund të ndikojmë, domethënë cilat janë këto? Vetë stili jetës. Edhe ushqimi ndoshta. Edhe mosha është nga ato të cilët ne nuk mund ndikojmë, por te këto që ne mund ndikojmë është domethënë stili jetës, obeziteti, këto veset, duhampirja, konsumimi i alkoolit, substancave narkotike e tjera etj. Domethënë tek këto aktiviteti fizik, tek këto të cilët ne mund të ja rregullojmë vetes jetën dhe me të cilët ne mund të kemi një trup më të shëndosh dhe një jetë më të shëndetshme, jo vetëm për kancer e gjirit për cilin po flasim. Do më thonë, njeriu me një faforme e menagjon vetë vetën fillimisht, pastaj vazhdojmë me këto rekomandime që po flasim. Po, pa tjetër. Desha me të pyt edhe përsa i përket sfidave që gratë apo po e konkretizoj femrat përjetojnë gjatë edhe pas trajtimit të kancerit të gjirit. Kjo është tash është një tablo komplet tjetër. Do më thonë, ne e themi se një sëmundje malinje, një diagnostike me një kancer, përveç që ka seriozitet, definitivisht, ka dhe ndjeshmëri. Tash, këtu vet marja e informacionit për diagnozën është një loj traume, jo vetëm për personin, por edhe për familjarët. Dhe më thonë, është një tem e ndjeshme të cilën ne përbohlimi gjdo ditë me këta pacient dhe deri këtu, dhe më thonë, pasaj kur te i kalohet kjo situat, atëherë ne e themi se filloj me betejen tonë të përbashkët. Përshkak se më varësisht nga stadi së mundjes, më varësisht nga mosha, nga faktorët tjerë të cilët ne parametrat të cilët i tubojmë, i mbledhim për me vazhdu ma tutje me tretman. Është një situat ju e letë, them, për të ndjekur, por me përkushtim të cilë në kemi edhe si stafe, por edhe kjo relacioni i mirë që ndërtojmë me pacientet për të ardhit dhe aty ku dëshirojmë së bashku.
Besoj që edhe bashkëpunimi në anën psiqike dhe emocionale ndikon shumë edhe pacientit pa tjetër. Kjo është një prej elementeve shumë të rëndësishme, për shkak se e thash që derisa ka atë riskun, atë seriozitetin, e ka dhe ndjeshmërin, kështu që ka shumë rëndësi se si i qasemi e kësaj situate të re për individin, por edhe për familjem, se jo. Kështu që derisa kemi një mirë kuptim së bashku, është gjithçka më e lehtë në gjithë ato procedurat të cilat kemi me ndjek bashkë, dhe më thonë që janë të ndryshme, varësisht nga... Nga natyra. Varësisht nga stadi dhe e thash ato parametrat të cilat i kemi për para. Disha me të pytë, zotri Bizlimi, edhe përsa i përket ndërgjecimit edhe vedisimit, me që thamë se është rritë, sa ka ndiku kjo kove të fundit apo viteve të fundit që me rritë me ullë, më falë, rastet e kancerit e gjirit edhe me reduktu vdekshmërin nga kanceri i gjirit? Në fillim e diskutuam se rritja incidenca, dhe më thonë, e paraqitjes së rasteve të reja me kancer gjiri, por edhe në total me smundje malinje, është tendencë globale, dhe më thonë. Tash ndërgjecimi është diçka më mirë, definitivisht është më mirë se sa që kemi qenë. Po besoj që kjo ka ndiku ma ndi që me u vedisua dhe me e parandalu sa do pak. Po tash kjo është një si ta marsh, më thonë varet prej shumë faktorëve. Tash edhe mediat për e bëjnë vetën, më thonë definitivisht gjdo medium, sdo mas gjatëtorit, por jo vetëm gjatëtorit, përshkak se kanceri gjirit nuk shfaqet vetëm në tetor dhe të largohet pasaj nga një nëntor e andej. Por si do qofë në tetor, po i kushtohet një fokus më i madhë, përshkak se edhe është muaj i pink, dhe gjithandej informacionet po shpërndohen informatat se qka duhet bëhet, si ti qasemi, me qenë se nuk ka form tjetër të parandalimit, mënyra e vetme është detektimi i hershëm, dhe cilat janë metodat diagnostike të cilat duhet ti ndjekim varësisht nga mosha që e kanë. Po, me që e përmande se e dhe si kryesuës i shoqatës së kancerit të gjirit në Kosovë, më trego pak përsa i përket aktiviteteve që po ndërmaren në këtë muaj të ndërgjësimet? Në fakt, jo kryesuës i kancerit të gjirit, po i shoqatës e onkologëve të Kosovës, që dalon, dhe ne gjithmon mundohemi, jo vetëm gjatë tetorit, po edhe gjatë vitit kalendarik të përmbyllim agendën tonë me aktivitete. Edhe më tërgo pak sa është në mbështetja edhe e institucioneve shtetërore? Në tetor, dhe më thonë, jemi me, thashtë, në partneritet me shoqatet e tjera, kryesisht ato që përfaqësojnë pacientet që e kemi më letë me ta. Edhe këtë vetë jemi bashkë me shoqatën Jeta Vita. Fokusi i këti viti do t'jenë stafi e personeli institucionëve arsimore. Kështu e kanë bërë përgjithin kryesisht shoqata Jeta Vita, të cilit ne i suportojmë, i mbështesim me atë pjesën e dhënjës informacioneve profesionale, ligjëratëve, referimeve, etjera, dhe diku gjatë tër muajit do t'jemi, dhe më thonë, në për me stafin, me personelin, kërësisht femrat, arsimtarët, mësueset, shkollave fillore të mesme, ndoshtë të regionit, por jo vetëm. Dhe më thonë, për gjdo vit kemi pas një target, të cilin e kemi ndjek gjatë muajt. Vitin e kaluar kishim këto, të them, minoritetet, të cilat kemi lëvizet dhe në qendrë më të larkëta, dhe këtë vit kemi fokus, dhe më thonë, institucionet arsimore. Perfekt. E përmendëm edhe mënyrat se si mu reduktu apo me evitu problemi i kancerit të gjirit sa do pak. Më drego si një onkolog profesionist, sa premton shkenca në përmirësim dhe në reduktim të kësaj smundje? Kështu, në onkologi, qëlimi jonë, në më thonë edhe rezultatet tona, i shohim në bas të, i themi në bas të mbjetesës së lirë pasë mundje, dhe mbjetjesës e përgjithshme dhe kualitetet të jetës që ofrojnë. Dhe më thonë, dalon shumë kjo mbjetjesa e përgjithshme dhe kualitetet jetës që po ofrojnë tani në këtë
them ndoshta këtë 10 vjeçin që po e jetojmë, këtë dekadën e fundit, duke krahasuar ndoshta më herët. Pikërisht arriturat që janë bërë në target terapi, terapitë e synuara të cokut, të cilat i kemi edhe ne në klinikën tonë, që janë plotësuar me disa preparate që më parë nuk kanë qenë, pastaj imunopreparate, të cilat mos them se por definitivisht është një lloj revolucioni në trajtimin e sëmundjeve maligne në përgjithësi, këtë rast edhe për kancerin e gjit. Domethënë, derisa tani kemi preparate dhe mënyra për luftimin e sëmundjes me një gamë më të gjerë sesa përpara, atëherë jemi në një rrugë të mirë për me rrit këtë mbijetesë të përgjithshme dhe pikërisht këtë cilësi të jetës. Çka është qëllimi i onkologjisë? Si profesion dhe si profil. Qëllimi është që sëmundjet maligne të trajtohen si një lloj sëmundje kronike. Po. Domethënë të një kronicitet i cila kërkon tretman, mjekim të vazhdueshëm. Pikërisht ndoshta mos ta banalizoj, për shkak se një menaxhimi një diabeti apo hipertensioni. Edhe pse dallon këtu nga patologjia të cilën e kemi përpara. Kjo një tim mjaft delikat edhe kemi edhe shumë për të folë, shumë për të thonë, pa tjetër, po që nuk nga premton koha, unë e vetëm të falenderoj për krejt informacionet që nga i dhe, po besoj që nga kanë shërby mu personalisht dhe krejt atyre që nga kanë ndjek. Faleminderit shumë për intervistën edhe prezencën në studio. Faleminderit juve për mundësinë. Faleminderit shumë. E tani të doa shumë që nga kjo intervistë, unë ju poja kaloj fjallë.